Rjeti i shpërndarës energjetik shumë i amortizuar ka shkaktuar jo pak dëme gjatë erërave të fundit që kanë prekur Kosovën. Numri më i madh i prishjeve është regjistruar në zonat malore aty ku edhe ndërhyrja është më vështirë për shkak të terrenit. Ekipet e Ketsit po punojnë për normalizimin e situatës duke bërë të mundur furnizimin e rregullt me energji elektrike të qytetarëve. Ndërkohë, mungesën e energjisë elektrike po e vuan edhe një pjesë e bregut të diellit në Prishtinë, e cila tash 3 ditë nuk ka energji elektrike. Shkak për këtë, sipas Ketsit, është bërë djegja transformatorit për shkak të erërave të ditëve të fundit. Qytetarët nga ana tyre ankohen për vonesa në ndërhyrje dhe pasojat në bizneset që ata kanë. Faktikisht sot bëhen 3 ditë pa energji elektrike për shkak të një prishje që ka ndodhur mbrapa banesës ku është djegur trafa, më shumë se 2-3.000 euro mall, të cilat veç kanë filluar të shkrijen dhe të prishen. Kjo nuk i intereson asgjë kërkujna. Zgjidhja alternative ka qenë agregati. Kram, si ku më arpi punës, pa rrim, jemi, qështu pa ngrombje, po mblej bushim nga atje dhe po ham, po në artëm ka pak. Kontaktua me zëdhënësin e Ketsit Guri Shkodrën. A i tha për mes telefonit se ekipi i Ketsit po punon për zëvendësimin e transformatorit, por riparimi do zgjas për shkak të terenit të papërshtatshëm.